Gjykata Supreme realisht mund me thonë që është në komoditetin e saj sa i përket ngarkesës me land. Nuk mund të themi që ka ngarkesë të vogël, po megjithatë aspekti i trajtimit landëve në kohë është brenda sozave normale, që do të thotë se dikon 3 muaj është mesatarja e pritjes landëve në Gjykatën Supreme. Ka pas gjatë këtij viti një trend të rritjes në ardhjet të numrit landëve, po megjithatë mendoj që është brenda sozave normale që mund ta përballoj këtë volum të punës Gjykata Supreme me numrin aktual të gjyqtarëve. Si është gjendja me numrin e gjyqtarëve në Gjykatën Supreme në raport me lëndët të cilat janë punë? Realisht Gjykata Supreme sipas harmonogramit janë 19 gjyqtarë. Përfshi në këtë numër është edhe kryesuesi i Këshillit Gjyqësor që ka të pezulluar punën, edhe 18 gjyqtarë bashkë me mua jemi gjyqtarë që jemi aktivisht në punë. Mund me thonë lirisht që ngarkesa është e përballueshme për secilin prej gjyqtarëve, edhe ajo që ndoshta kemi pas fat është që mund me thonë Gjykata Supreme këto 4 vite ka pas një tranzicion të plot në kuptimin e ndërrimit gjyqtarëve, sepse pothuajse janë pensionuar gjithë gjyqtarët që kanë qenë deri në vitin 2020, edhe kemi rekrutim të gjyqtarëve të ri, edhe ky rekrutim ndoshta i rregullt që nuk ka lënë zbrasira e ka bërë që puna e gjykatës mos me stagnu, edhe për këto normal që është një meritë edhe e Këshillit që ka mbarvojt punën e Gjykatës Supreme. Realisht kemi vetëm 2 gjyqtarë që pritin për pension, edhe pastaj është një strukturë plotësisht me gjyqtarë që deri para 4 vite asnjë s'ka qenë në Gjykatë Supreme. A ka nevojë që të ketë ende gjyqtar në Gjykatën Supreme? Mendoj që ky numër tash për tash me këtë volum të landëve është i mjaftueshëm. Unë shpresoj që volumi i landëve të bjerë, nëse nxjerrin kodin e procedurës civile, unë shpresoj që të rritet shkalla e vlerës kontesteve që do të vinë në Gjykatë Supreme, në atë mënyrë që pastaj do të ketë edhe reduktim të çështjeve që do të vinë. Do të vinë vetëm ato çështje që janë më serioze dhe nuk do të ketë edhe vlerësim të ligjshmërisë në kuptimin e vlerësimit të revizionit edhe për çështje që janë të natyrës ndoshta jo shumë serioze. Pra që janë lëndë natyrës më të lehtë. Cilat natyrat të lëndëve dominojnë në punë tani për tani në Gjykatën Supreme? Ka ndryshim vazhdimisht të natyrës lëndëve. Për shembull, para 4 vite kanë dominuar çështjet që kanë qenë kompenzim dëmi. Tash çështjet e kompenzimit të lëndëve janë në numër shumë të vogël, dominojnë çështjet pronësore kryesisht në çështjet civile, ndërsa sa i përket çështjeve penale janë gjitha natyra, do thotë për gjitha në ato raste ku lejohet mbrojtja e ligjshmërisë zakonisht vinë Gjykatë Supreme. Ndërsa administrative risi është çështja e vlerësimit të akteve me ligjin e ri, vlerësimit të akteve nënligjore të organeve, që ka bërë që Gjykata Supreme të ketë një rritje të volumit në procedurën administrative. Kryetar, apo vazhdon me u sfidu gjyqësori me lëndë të natyrave sikurse kontestet që rrjedhin nga kontratat kolektive dhe këto obligime të cilat mirën edhe që nuk përfundohen nga ana e ekzekutivet? Fatkeqësisht gjyqësori u përball me një numër enorm të këtyre lëndëve të natyrës që rrjedhin prej kontratave kolektive, edhe të lëndëve që rrjedhin prej mosveprimit, me thonë, të institucioneve tjera që kanë marrë obligime realisht edhe nuk kanë qëndruar përballë obligimeve të tyre. Sado që duket që ato lëndë janë të natyra të lehta, edhe nuk e rëndojnë gjyqësorin. Realiteti është se ato lëndë pavarësisht natyrës edhe mundësisë që me vepru me to shpejt edhe ato marrin shumë kohë në sistemin gjyqësor. Edhe me një farë mënyre e kanë ngulfat sistemin gjyqësor. Ndoshta fati i Gjykatës Supreme është që ne nuk i trajtojmë këto lëndë për shkak të vlerës vogël të kontestit, edhe ne
na kanë mundësuar me një farë mënyrë të jemi më komod me numrin e landëve për shkak se shumica e këtyre landëve nuk vinë fare në Gjykatën Supreme. Për mu personalisht është diçka absurde që me orë landë natyrës që dalin prej kontratave kolektive, një obligim i marrë, asnjëherë nuk mund të ikësh. Kështu që fakti që nënshkruan një kontratë kolektive nuk kupton se duhet zbatuar. Kjo përveç që ka shkaktuar kohë dhe ka shkaktuar me një farë mënyrë ngulfatje të sistemit, ka shkaktuar edhe rritje enorme të shpenzimeve të paras publike për shkak të shpenzimeve edhe të avokatëve edhe shpenzimit për taksa gjyqësore dhe do të thotë shpenzimet janë mund me thonë ndoshta të dyfishuara në raport me kompenzimet që janë për ato landë. Kryetar, një praktikë të njëjtë e kemi edhe me pensionet, pra pensionet e dyfishta, ligji për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të UÇK-s, viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre, nuk është zbatuar si duhet nga ana ekzekutive dhe tashmë kemi pa ditë cilat janë bërë, ka edhe praktikë gjyqësore vendosur nga Gjykata Supreme në lidhje me atë se a ju takojnë këto pensione të dyfishta apo ju qytetarëve. Përkundër faktit që ka pra një praktikë që nuk po ndryshon në asnjë formë në gjitha rastet që po vendosen, ekzekutivi nuk ka ndërmarrë asnjë veprim për ta adresuar trajtimin e këtyre rasteve. Si do duhet që të veprojnë këto raste nga ekzekutivi në mënyrë që edhe mos ngarkohet gjyqësori, por edhe qytetarët i realizojnë drejtat në kohë. Po besoj që sa i përket kësaj çështje ne jemi të prerë si Gjykatë Supreme, kemi vendimarrje, kemi praktikë krijuane, do të thotë ne kemi disa vendime apo x vendime që kemi konstatuar që kjo drejt nuk mund të mohohet, do të thotë pensioni i pleqërisë pavarësisht se merr një pension tjetër nuk mund të mohohet, edhe kjo nuk është e diskutueshme brenda Gjykatës Supreme. A ka çështje që ngriten vazhdimisht, ka çështje. Në këto situata, për raste kur mund të ketë raste të njëjta, në momentin që ka një vendim, unë mendoj që do të reflektoj ekzekutivi edhe ose duhet ta ndryshoj ligjin, ose duhet të reflektojnë kuptimin e garantimit drejtave të qytetarëve në mënyrë që ata mos kenë nevojë që për realizimin e drejtave të drejtohen gjykatave.